بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وفقها في الدين يا كريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. Pra sonë të kina temën, si duhet të kryhet një haç duke i plëcu ruknet, dhe më thënë kushtet, konditet, kret, vajgjibet dhe sunetet. Me fjallë tjera, një haç i kompletuar. Edhe, insha Allah, dhe më thënë i bënëm kabull, insha Allah. Në fillim, kuptohet, haxhiu e bën ihramin prej mikatit. E kena theksu se shko do të thotë mikat, në më thonë vendi ku prej ati, e më të tjerë nuk ketë drejt pa ihram të vazhdojsh. E ati e bën ihramin, bën banjo, në më thonë lahat njeriu, haxhiu, ose merë abdes së paku dhe pastaj i merë i hramet, atë veshën speciale që është, i veshën ato dhia, i zarin, do më thënë, adhe ridan, pastaj i falen dy rekat namaz dhe e bën një jetin për haç, apo për umre, apo për haç dhe për umre. Do më thënë, varsisht cilin lojtë haqjit e bën, a ifrat, a të metu, a kiran. Pastaj, hynë në Mek dhe drejtohet për në harem, dhe më thonë për në qabe, merë të këbir, dhe më thonë fillon të merë të këbir, edhe të bëjt të hlil, dhe më thonë të thot, la ilahe illallah, Muhammadur Rasulullah, në momentet kër e shef, qabën. Pra, me të paunit qabën, më njëherë e fillon me tekbiret edhe me tehlilet. Pastaj, bën rotullimin rreth qabës, bën një tavaf, në më thënë kuptohet se një tavaf është 7 rotullime, edhe kryhet një tavaf. Pasi ta kryj tavafin, ki tavaf quhet tavaful kudum, në më thënë tavafi e arritjes. Atëherë, pasi kryet kjo, haxhiu del për në saj, në më thënë të bëje sajin me Safas edhe Mervës. Pastaj, pasi që e bën Safan dhe Mervën, në më thënë sajin me styre, pastaj qethet, vetëm këtu do më thënë autori, nuk i ka përmend ato dyre qafët, do më thënë që i falem pas. Pastaj, thotë të bën sajin, dhe pas sajit mund të bëje të hallulin, do më thënë të qethet, edhe pastaj lirohet prej ihramit dhe kjo varët do më thonë cilin lojtë haqjit e kryin. Nëse e kryin haqjin i frat nuk ka drejt të nxjere ihramet. A nëse e kryin do më thonë haqjin temet tu, atër ka të drejt. A kina parasysh. Do më thonë nëse temet tu i ne ka, atër më njëherë pas qethjes, pas shkurtimit të flokve apo heqjes të kret flokve, ka të drejt më njëherë, më thonë, të nxjerë tërë ato ihramet edhe të veshët me teshat, më thonë, civile, me teshat normale, më thonë, që ecën vazhdimisht, më thonë, edhe jashta a gjithokur. A kjo është, më thonë, nëse kryin haqin,
temetu, nëse e kryen haxhin i frat, atë do të thonë nuk ka të drejtë një gjë të tillë ta bëj. Pastaj kur vjen dita e tërwijes, do më thonë kur vjen dita e tetë e Dhilhijhës, e bën ihramin haxhiu, cili haxhi ai që ka kry, ai që ka njetë, do më thonë, ka bën njetë për haxhin të vetu, se ai tjetri, për shembull për ifrat dhe për kiranin, nuk e bën një gjë të tillë, sa i nuk i kanë nxjerrë tash. Mendoj atë ihramat si kanë nxjerrë. Ihramat. Andërsa ai që kryen të betuin, ai kanë nxjerrë, edhe prandaj do të thonë ki ditën e 8 të Dhilhijhës çka bën? I veshën ihramat dhe pastaj kur dalën të gjithë, njerëzit drejtohen për në mine, thot, ju salli biha adhuhra vë asr, e falen aty i drekën me i qindin, akshomën dhe jacin dhe sabahin. Në më thonë, ditën e tetë, shkon në mine, edhe aty të më thonë, është e synet, në fakt të më thonë, është e preferuar që t'i falje këto namazet që i përmendëm. Pasi që lindë djeli ditës së nëntë, do më thonë 8 ditë në minerej, kur lindë djeli ditës së nëntë, atër haxhiu drejtohet për në Arafat dhe qëndron deri në zeval, kur vinë koha e drekës, shkon në xhamin Nemira. Do më thonë, veç më ka hinë në Arafat, edhe në kohën e drekës, Arafati është një hapsirë shumë e madhe, e në kohën e drekës është preferohet, me i rështë që të drejtohet afër xhamis Nemira, është xhami ati, vetëm se e disë larë, kitë varët ku jetë ati, në Arafat. Do thënë mundot më tepër se gjisore të jetësish, varët ku je përqëndrohë. Në Arafat ku jenë, cilën dhe në anë. E, aty falen në gjami, nëse mundot, kuptohet, tash në flasëm për një haqë të kompletuar. Në dhe që i përmbush me synjete, me mustahabe, me vajgjibe, me farze, me kretë. A, dheri para këti mësimit kina folë, në dhe për farzet, a, për vajgjibet, ndë njerë për synjetet, jo kështu do më thonë krejtësisht i kompletum. Pra dhe mund të duke do më thonë pakës ma ndryshe. Pra në gjamin në mira, aty e falë drekën, i qindin në kohën e drekës. Do më thonë bërë bashkimin e dy namazeve. Namazin e drekës dhe të i qindis i falën në drekë. A kur do drekë, do më thëmë me fjallë tjera, i qëndin e falen para kohë. I qëndin e falen para kohë. Kësa i thonë gjemë të këdim, do më thëmë bashkimi i para kohëshëm. Do më thëmë i qëndin para se me thëjrë i qëndin e falen. E falen në drekë, në kohën e drekës. Dhe mes këtyre, do më thëmë mes drekës, dhe i qëndinës, mes tyre, nuk falë ndo një namaz tjetër. Pra, falën drekën, pas drekës, më njerë e falën i qëndin. Edhe pse nuk ka hi koha i qëndinës. Pra, gjema. Pra, të hanë fitët, gjema ka vetëm këto, edhe këtë tjetër gjema që edhe ta përmendim pakës ma vohë, do më thënë në Muzdelife. Pra, kështu që ndronë haxhiu në Arafat, deri të të përëndojë djeli. Kur përëndon djeli, atër dhe më thënë, bëhet nisja apo dalja prej Arafatit, drejtohen haxhit, apo haxhiu drejtohet për në Muzdelife, dhe kur arrin në Muzdelife, dhe më thënë, nuk lejohet që gjatë rrugës t'i falje. Kur del prej Arafatit,
prej Arafatit del pas perëndimit djelit, do më thanë afër akshamit, dhe akshamit nuk e falen. Ku e ze akshamit atë? Gjatë rrugës, thot gjatë rrugës nuk falet. Dhe qka bën? Kur mbrin në Muzdelife, atër e falen edhe akshamin, edhe Jacin. Do më thonë, akshamin e vënon deri në Jacin. Kësa i thonë gjemë të ekhir. Do më thonë, bashkimi i namazit të vënshëm. Do më thonë, me vënes e falen, ko? Akshamin e falen me vënes. Pra, të hanefitët, vetëm këto dy gjemë ajo. Gjemë të ekhdim. Do më thonë, në Arafat, në kohën e drekës e falni që dhejnë, ditën e Arafatit, edhe në Muzdelife, në kohën e akshamit, e jacis e falin akshamit. Do më thënë, edhe akshamit, edhe jacin, do më thënë, i falin bashkë. Pastaj, ai haqiu duhet të qëndrojnë në Muzdelife, deri pasit lindë djeli. Do më thënë, kjo është shumë rëndësi, se qëndrimi në Muzdelife është vajib, i domosdoshëm është. Edhe prandaj do të thonë, duhet qëndrojaj. Pastaj, pas i lind djeli, i ditës së 10, drejtohet për Mine, për në vendin Mine që i thonë, po aty duhet t'i hudhë guralecët, do më thënë, duhet hudhë 7 guraleca. Dhe këtë duhet të bëj para zevalit. Do më thënë, para drekës. Pastaj, e therë kurbanin, apo kurban t'i themi, e pas therjes, bën heqen e flokve, apo shkurtimin e tyre, edhe me këtë, veprim ati i lejohet pastaj çdo gjë që e ka pas të ndaluar gjatë ihrameve. Do më thonë, si tham, ato veprimet, nëse mbulon kokën, nëse ketë, nëse qatë ato. Këtë do më thonë i lejohen në përjashtim të mardhanjeve me bashorte. Do më thonë, ende tash nuk i lejohet kjo, kjo do t'i lejohet pak e s'ma vonë. A, kupto? Do më thonë, me qethjen, i lejohet çdo gjë që e ka pas ndaluar më para, në përjashtim të, në më thonë, marrëdhënieve me bashorte. Pastaj, kthehet për në Mekë, edhe bën tavafin e ziaretit. Dhe ki tavaf, ziara quhet edhe tavaful ifada. Dhe kure kryen këtë tavafin e ifadas, apo të ziaretit, atër i lejohat, në më thonë, edhe mardhonjet me bashkëshorte. Në më thonë, prej kretë gjërave është liru tashma. Në më thonë, i ka kryi kretë obligimet e haqit, ma. Edhe, normal, në më thonë, mund veshët, edhe gjërat të cilat i ka pas ndaluara, gjatë i hramit, i lejohat dhe lirohat për atyre ndalesave. Pastaj, në më thënë, pasi që e bënd të vafur i fadha po zjara, kthehet për Mine dhe kjo është e preferuar, me i rështë, qëndron aty, në më thënë, në Mine, a gjyrire të nuk qëndron në Mine, po kthehen për sërin Meke. Dhe bëjnë uthtim dhe tëmë, shkon i hudhen në kuralecët në Mine atje, për sërin kthehen, prapë në jeslit, që është të prëtë maseser, a synja të është të qëndrojë shatëj. Në më thënë, qëndrojë në Mine, 10 dit, 11 dit dhe 12 dit. Për qëfar qëndrojë atëj? Qëndrojë që ti hudhë guraljecat, në më thënë, e 3 ditve. Në më thënë, duke fillu prej 11 dit, 12 dhe, në më thënë, 11 dhe 12 dhët i bën pas zevalit. Si tham,
atë parën kur e bante, para zevalit. A këto 11 dhe 12 ditë, në më thënë i bën pas zevalit, në më thënë pas drekës. Kuptohet thot duke fillu prej gjemërës. Gjemëra në më thënë prej vendit ku hudhet guralesa ku hudhet atë, prej gjemërës sogra, që quhet, në më thënë të vogël, pastaj gjemërën e mesme, edhe pastaj gjemërën që quhet akabe. Dhe kështu thot, veprimet, obligimet e haxhit, i përfundon me një tavaf, kuptohet që bëhet 7 rotullime, me një tavaf, dhe me ketë konsiderohet se e ka kry haxhin, dhe një haxh të kompletuar e ka bërë. Pra, inshallah, Allahu Xhaleshanuhu, kuptohet, pastaj dhe më thonë, drejtohet për zjaretin e Medinës, gjithësisht dhe më thonë, për të vizitu varën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Une nuk do që sonte, dhe më thonë, të flasën për vizitën e varit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe xhamisë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Inshallah do të thonë do të flasëm dhe një tjetër edhe pakës do të thonë ma gjallë. Për sot dhe mjaftuar me këtë, alhamdulillah.